natën e fundit të vitit që lam pas. Me kamerën tonë dëshironim që të jemi në mesin e ushtarëve dhe prorëve të brigadës 121 të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që ta presim vitin e ri së bashku. Zoti komandant, në posa nemi në vetëm të nuar me sotë janë. Gjendja ka të shprejtë në restorantin e efektivin tonë është në shkollën më të lartë. Raportan në shtorë ytë. Zoti komandant, ushtarët e batalionit të Tishana janë të përgatitur për pritjen e vestës së vitit të ri, një pjesë të tyre gjithë në pozicione. Raporton veprori. Prore ushtar, ju përshëndes. Gati! Tu! Dhe qau! Në joni që këtë natë fundit e vitit 1998, ndërimit e botët, në emër të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, juroj festën e vitit 3. Falënderit. Të mbajmë një minutë heshtje për gjithë dëshmorët të rënd gjatë këtij viti. Lavdi o qoftë. Lavdi, lavdi! Ushtria Shqiptare e Kosovës gjatë vitit 1998 i përballoi gjitha sfidat që asaj i ranë mi supe dhe mikrobizin e saj. Ushtria Shqiptare e Kosovës u përball me një okupator, me një armik, me 10 rrafish më e fortë, me ambatim, me qindra herë më të madhe më të fortë. Mirë po ajo, me sukses e përballoi këtë forcë, këtë makineri të armikut. Në mesin e ushtarëve të batalionit Sadik Shala, takuam edhe dy antarë të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, zotrin të Recep Selimin, i cili një herësh është edhe inspektor gjeneral i këtij shtabi, dhe zotin Fatmir Limajn. Zoti Recep, na thoni se çfarë është vetëdijshmëria e forcave të ushtrisë shqiptare të Kosovës gjatë kësaj feste? Ushtria shqiptare e Kosovës dhe shtabi përgjithshëm i saj janë çdo herë në nivel të detyrave ushtarake. Çdo herë në nivel të detyrave bajat-bajot. Kështu edhe sonte në ndrymimin e moteve. Ushtarët e UQK-s janë në pozicione, janë në detyra, po i zbatojnë me përpikmëri të gjitha urdhrat e shtabit të përgjithshëm dhe komandave tjera në hierarki. Kështu që mund të themi dhe themi me plot gojen që UQK-ja edhe sonte është në nivel ashtu siç ka qenë edhe më parë gjatë ofenzivës. Pra jam krenar që gjindem për sonte për fest këtu bashkë me shok, bashkë me pror dhe komandant të ushtrisë shlimtare të Kosovës. A ju kujton ndonjë moment me rëndësi gjatë pjesëmarrjes suaj në betejat që janë zhvilluar nga ana e ushtrisë shlimtare të Kosovës gjatë vitit që lan pas? Momente në beteja janë prekse dhe kemi shumë momente që kemi
mund t'i kujtojmë. Jemi zhvillu disa beteja, cilat kemi kërë sukseset më dha, me krye komandantin Komanovën, që është ka qenë një luftetar i vërtet, i cili ra dëshmori liris. Edhe sante, në atën e vitit të ri, në gjindin në pozicione, balë për balë me armikun, që edhe nuk i friksojmë as pak. Bashkë me antarët e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, marrin pjesë në takimin me ushtarët dhe eprorët e batalionit Sadik Shala, ku bëhej vlerësimi i shkurtër i punës, rezultateve të forcave tona qlirimtare gjatë vitit të shkuar dhe i detyrave shumë me përgjithësi që shtrohen gjatë vitit 99. Flasësh këtu, në këtë ambient të batalionit Sadik Shala, e të mos kujtosh komandantin e gjendar të këti batalioni Kumanovën, është të pamundur. Ose vetë dëshmorin që e ka emrin batalioni, Sadikun. Unë e jetë ka sradi pra komandanti këti batalioni, që mba në emrin e dëshmorit Sadik Shales. E organizimi i ri që është bërë, mund të themi se lirisht dhe garantoj se me këtë ushtri mund të bëjmë rezistencë armikut kudo që tjetë e nevojshme. Eprorët e lartë të ushtri qlirimtare të Kosovës vizituan edhe ushtarët e eprorët e batalionit Afrim Krasniqi. Edhe këtu tema e bisedës ishte njëjtë. Ndjeni që në emër të shtabit përgjeshëm edhe të emër të imi personel, si ishë komandant i sajtë brigade, që përra i vitin e ri. Rojmë që vitin tjetër, që jemi edhe më përkushtuar, më disiplinuar, dhe të përgatitur për sfidat e kohës që do të na vijnë. Ashtu si kishte paraparë shtabi i përgjithshëm, përfaqësuesit e tij natën e vitit të ri vizituan edhe disa familje të dëshmorëve të rënë për liri gjatë betejave të zhvilluara vitin që shkoi. Përkatësisht atë Habib Zogajt, Ali Zogajt e Afrim Buçajt nga Ladroci dhe Nuhim Azrekut nga Guriçi Malishevës. Se në përpunit në gjithë mi kam dedishëm për e kemi ka varme që të ndim që luhtë të bajxak s'halu. Po vetëm që dhe me kemi njës, jemi të vazhdo që kur dhe që mbetët dhe të gjithë i lirë, dhe është të si dohë. Ato kushte që i kanë kërkuve, jo këmë bërë. Ku këmë prej sa këmë ditë më prej, ma të liber kanë prej në të vetësëm. Du me shku të shkollë, shko. Du me shkollë, du me shkollë. Qatë mund si sa këmë në të atë po. Ma për të nëzikë një jo, e nëgjerë shukë një, ose Washingtoni, ose ata, se që nëgjerë. Mëndoj që e të nëmbraj që ne këtu jemi arë, ne më të shtapit përgjithë që është të shumë Kosovës. Që në kushtojve u dhe vetëm për shumë të rarë që në kanë rarë gjatë këti viti. Përgjithësi, jo veç bivit ju. Më në shumë dhe këtë viti në tjetë e prejse ma mija. Së kushtë do kushtë dhe neve bëmë analizët vjeqare se si e kemi kadu dhe si e kemi fletu. Në sa unë bjeso këtu e këtu. Gjatë këti viti, njëtë në kohë pregatitmi për luftën dhe beteja të ashtë. Se për mund të përveç pjellim i luftë që. Po kësa e herë e masë mirë i pjellë dhe pra bjerë të duke. Edhe jo vështë i kjoj të duke. Shumë, shumë djerë të tjerë. Aja vej për fletë që në nuk kemi popull që gjyrëzohë. Në nuk kemi popull që dëgjojmë ushtuësë. Për kundra zë, e një popull që dim për luftojnë dhe dim për qëka luftojnë. Në shtabin e brigadës 121, takojmë edhe zëdhënësin e shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Jakup Krasniqin, me bashkëpunëtorët e ti. Në një atmosferë të ngrohtë, së bashku me ushtarët dhe komandantin e kësaj brigade, Haxhi Shalën, bisedohej lidhur me rezultatet që kanë shënuar pjesëtarët e UÇK-së gjatë vitit që lan pas dhe për betejat e reja e të vështira që i presin ata gjatë këtij viti, nëse nuk gjendet zgjedhja e drejtë për Kosovën. Mesazhi i shtabit të përgjithshëm
është se viti 99 të jetë vit i bashkimit të të gjitha potencialeve shqiptare dhe i mobilizimit të përgjithshëm. Këto ishin vetëm disa skena të gjendjes në rajonin e Lapit, përkatësisht në fshatrat Obranç e Lapashtic në ditët e fundit të vitit që lan pas. Pjestarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, të zonës operative të Lapit, udhëhequr nga komandat Remi dhe bashkëpunëtorët e ti, arritën që t'ju kundërvijen me sukses forcave ushtarake e policore serbe gjatë ofensivës atyre prej 24 e deri me 27 vjetor. Komandant, forcat tona janë gjendin këtë dëshmërie për t'i mbroj pozicionet. E di lop? Ja. Apo njëpëm? Ja. Apo një limitet të amikut? Ja, shko. Prej daljen së skenë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, zona operative Lapit arriti të formojë një ushtri profesionale, e cila u tregua edhe gjatë ofanzive të armikut në ditët që kaluan, ditët e fundit. Armiku përdori komplet arsenalin luftarak, përmi 100 tanke, autoblinda, praga, pinzgauer e tjera, minahesët 32 mm, 60 mm, dhe me artilleri të rëmë. Forcat tona ju kundërvin me armikut dhe arritën të zbrapsin komplet prej ka kishin ardhë. Përveç vijes të frontit në Lapashtic, të tabet të cilën për shkak të popullsis dhe një tërheqje taktike, bëm dikund rrëth 300 dhe 400 metra tërheqjen e ushtris tonë. Ushtria jonë shkaktoj armikot humbje të mdha në teknik dhe njerës. Në ofanzivën e të landodhi në Lapashtic, Obronç, Glamnik, armiku humbi 8 tonka dhe 4 praga. Kurse një ditë më vonë në ofanzivën e të landodhi në fshatin Obronç, Peran dhe Lapashtic, armiku humbi 2 autoblinda dhe 2 pinzgauer, kurse në njerës ishin humbjet më të mdha. Quhem Muhammed Latifi, aktualisht komandant i mbrojtjes civile për zonën e Lapit. Në kuadër të ushtrisë lirimtare të Kosovës, vepron edhe mbrojtja civile si strukturë organizuar. Interesimi i qytetarëve shqiptar për ushtrinë lirimtare të Kosovës është jashtëzakonisht i madh. Ekziston dëshira e plotë të bashkohen të gjithë ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në kuadër të kësaj ekziston një disiplinë edhe vetie e lartë qytetare. Ju e dini se kemi qenë të ballafaquar me ofenzivat forta të cilat i ka ndërmarrë agresori gjatë kësaj kohe në zonën e Lapit, por ka pas
shpërngulje të popullatës në ato pjesë ku janë balafaquar me direkt me ofenzivën, ndërsa pjesë tjera popullata nuk është shpërngulë, të pas parasysh një disiplinë edhe vedije qytetare. Pas ofensives disa ditëshe të forcave serbe në fshatin Obranç dhe fshatat tjera të Podujevës, forcat e ushtrisë shqiptare të Kosovës sërish kanë zënë pozicionit e veta në këtë fshat dhe në fshatet përreth. Mirë po popullata e këti fshati përkohësisht të larguar nga vatrat e veta, nga frika e sulmeve të reja të forcave serbe. Qëndrimit në lap, ekipi ju në një poligon gjiroj duke ushtrua njësit speciale komando, të cilin e udheq komandant i liri. Quhemi Liri. Jam udhëheqësi njësitit, njësi speciale pranë zonës operative të Llapit. Pas stërvitjeve atë sukses që kori njësiti ynë, ju këndërvu forcave serbe gjatë saj ofenzive të fundit dhe dëshmoj dhe kori suksesit. Na prit ka muri ku qe zi Me për male, me të bërë